kemi në, në, në është shumë e rëndësishme kjo me edukimin. Unë në Itali kam shkuar në 10 shkolla dhe universitete për të folur për filmat e mi. Domethënë, janë pafund. Një njëta gjë mund të bëhet në për shkollat e nëpërmjet edukimit, qoftë për filmat e shkuar, qoftë për kulturën e sotme, qoftë për letërsinë, qoftë për të gjitha gjërat. Edukimi është ajo që është shumë e rëndësishme. E dini juve për shembull që sot ka 44.000 analfabet në Shqipëri. Kjo është tronditse në një vend, që të kthesh nga një vend që s'kishte asnjë analfabet. A e kuptoni, çdo më thënë pse, sepse nuk investojmë në fushën e edukimit, në fushën e arsimit, etjera, etjera. Pra, jo, të po mendoja, ky debat që ne po zhvillojmë për filmat, i bie që të bëhet edhe për letërsinë, se shumë libra edhe romane janë për filmat. Është e njëjta gjë. Burimi kryesor i filmit në letërsi është e njëjta gjë. Pa një dramë, pa një diçka të shkruar, ti nuk mund të shkruash një film. Rej, bie të censurosh, kërkosh të censurosh edhe një pjesë.